Dron Smart P-Hot P90 Max me fluturim deri në 6 km dhe bateri deri në 48 minuta. Droni mund të fluturojë me shpejtësi deri në 55 km/h dhe ofron shpejtësi transmetimi të imazheve 5G në distancë deri 6 km. Droni është profesional, i pajisur me kamerë 4K, gimbal me 3 akse për stabilizim, ka sistem transmetimi deri në 6 km me GPS të integruar, mund të përdoret për filmime profesionale, monitorim në distancë, si dhe për operacione kërkimi shpëtimi falë baterisë jetëgjatë me 48 minuta. Sensori 360 gradë mundëson një shmangie perfekte ndaj çdo lloj pengese të papritur. Droni ka GPS si dhe ofron pozicionim vizual stabil në ajër. Droni ka kamerë 4K, mundëson shkrepjen e fotove high definition, zmadhim 5 herë si dhe transmetim digjital të imazheve.